Të dashur dhe gjuhës, gjatë këtëre tre ditve kemi përkujtuar vujtjet dhe mundimet e krishtit në Jeruzalem si dhe vdekjen e ti në kryç. Vujtja dhe vdekja janë dy përvojat njërzore me të fështira, gjatë të cilave tronditet mardhënja me hyjnë, vetë Jezusin nga druri i vrasht i kryqit për mlel zërin e tërë vujtjave njërzore njërzore në pytjen që i drejton ati që dhorë, kur i thot, hyjim, hyjim, pse me ke braktisur. Rëthanat e jetës e përdiqme që nga bëjnë të ndeshimi me kufizimet tona dhe përvoja e pa mundësis njërzore për t'i ka përcyrë vështërsi, mund nga bëj edhe ne t'a sfidoj ma atin që lore të themi hyjim, hyjim, përse me ke braktisur. Njërzimi e provon ditë për ditë ndjesin e pa mundësis për të liruar nga kryshi i vojtjes. Kë krysh ka një numër të pa fund me formash e fetyrash. A i përmlel dhunën e pa drejsis, smunjen, varfrin, poshtrimin, që ushtron arroganca e të fortëve mi të dobtit dhe në nështrimin e të pa mprojtërve naj dhunuasve. Kryshin e gjejmë lekt, kudo, duke filluar nga vendin ku pa varsisht për parimeve që janë arritur, varfria, smundja dhe pa drejtsia rëndojnë trishtushim mi shumë e shumë vlezër e motra tonat, e duke përfunuar në botën barë, ku e luftrave, absurde, shpesh në emër të zotit, mjell vdekje e zi. Gjithë kjo vuajti njërzore, është përmrelur në të britme në krishtit mi kryç, hyjim, hyjim, pse më ke braktisur. Sonte hyj i përgjigjet Krishtit. Dhe në Krishtin i përgjigjet njerëzimit të vuajtur të të gjitha kohërave. Ai, Ati i dashur që dhor, që na ka krijuar për të qenë të lumtur, nuk na ka braktisur në mjerimin ton, por pe Krisht kur na duket se gjithçka ka marrë fund. Kur asnjë pushtet nuk mund të ushtrojë më asnjë autoritet me ne, kur vdekja me cinizmin e vet e ka shuar jetën paja pasë në zjarë dhe kuptimin në këtë natë të mrekullushme, të pashkve, ai e thret krishtin nga vdekja në jetë, e bashkë me krishtin, thret gjdo njeri në rrin e rrin gjaldjes. Pashket janë përgjizja plot dashuri e ati qëllor në i pytje së si njërzimit të të gjitha kohrave, të cilën krishti ja paracitim i kryç, hyjëm, hyjëm, se më ke braktisur. Duke e rinjallur krishtin nga të vdekurit, hyjë i tregon se nuk e ka braktisur një rjo, dhe se me pushtetin e dashurisë të ti, a i shpagun tër vuajtë e njërzore. Shumë të dashur dhe zëre motra. Drita a krishtit të vdekur e të rinjallur, për shpetimin ton e shëndritit natën e vojtjes së gjdo njër jo dhe e musht me shpres jetën e të gjithëve. për shumë vjetë pashke.